Ne do t'jemi me kolegun Besmir Pula, i cili do t'përqendrohet pak tek masat, ndërkohë në rrjetet sociale, në portale, kanë qarkulluar video, materiale të cilat tregojnë se janë marrë disa masa në mënyrë që të mos kemi pra një problematika, apo shkatrim, apo djegje, si shton, të dosjeve, apo edhe të tentativra për të cënuar godinën. Si të përshëndes? Ajde përshëndetje. Po shikoj pak pas krave të tu, që ka një prezencë, nuk po them të lartë, se nuk jam e sigur, të policisë, por të lutem, më trego edhe me pamje, por edhe me informacionet që ke marë, se si do të bëhet ruajtja e institucionit dhe çfarë sinjale shka për protestën e orës 11. Po ajde, në fakt burime nga policia e Tiranës na kanë bërë të ditur se për mbarvajtjen e kësaj proteste e cila pritet të rënisë rreth orës 11:00 janë angazhuar në terren disa reparte të policisë së Tiranës. Ndërkohë, sipas policisë së Tiranës, burime nga drejtoria na kanë bërë me dije se janë rreth 250 punonjës të cilët janë të angazhuar për këtë protest. Nga ana tjetër, sipas të njëjtave burime bëhet fjalë që kemi nga disa departamente të policisë. Fillimisht është departamenti i parë i policisë së rendit, i cili do të jetë patjetër i pranishëm në protest, po ashtu në mbështetjet e tyre është edhe grupi dhe ose reparti posaçëm i forcës shqiponje. Nga ana tjetër kemi edhe policinë kriminale si edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Unë tashmë ndodhem pas bashkisë e Tiranës dhe në pas krave të mi ndodhem në fakt policia e rendit. Ndërkohë vetëm pak metra dhe më tutje pas bashkisë e Tiranës ndodhem edhe grupi posaçëm i forcës shqiponje. Ndërkohë pas ministrisë së brendshme është përqendruar patrulla tjetër e forcës së ndërhyrjes së shpejtë në rast se do të ketë ndoshta ndonjë agravim të mundshëm të situatës ose le të themi tentativ për të hyrë në institucionin e bashkisë, të cilët do të bëjnë pastaj të mundur edhe ndërhyrjen. Sigurisht që niveli bazë i patrullës së përgjithshme, ashtu edhe siç kemi parë edhe në protestat të tjera, është i pajisur në fakt edhe me mjetet që përdoren kryesisht në protesta, sa i përket le të themi pajisjeve kundra gaz e po ashtu edhe pajisjeve të tjera që përdorin në protesta për të bërë më pas edhe pjesën e kordonit në rast se do të ketë edhe le të themi situata të dhunshme nga ana e protestuesve. Ajda, ora është 19:38 minuta, ndërkohë që në ambientet e përparme le të themi të bashkisë ka shumë pak qytetarë, ndërsa pritet që të vinë nga momenti në moment edhe protestuesit, të cilët fillimisht grumbullohen në seli dhe më pas le të themi ndjekin marshimin përpara bashkisë. Ruajtja e institucionit, të paktën edhe amajsa kemi parë, janë munduar që të bëjnë përforcime kryesisht në godinë për të shmangur akte të dhunshme që mund të ketë nga protestuesit gjatë kësaj të premteve, gjatë orëve që do zhvillohet edhe protesta. Në fakt, Aida, le të themi që masat mund t'i quajmë mesatare të marra nga policia, masa optimale që merren kryesisht në protestat të tilla dhe nuk është se ka ndonjë indicie të paktën për element të dhunshëm. Duhet parë në vazhdimësi. Jo, e di kush është pyetja që më vjen teksa ti bën këtë përshkrimin e detajuar, është ai krahasimi që ne bëjmë kur ruhet kryeministria kur ka protesta, që presupozohet që janë për masave të mëdha, se kolegu tjetër Anton Kello tha që mund të jetë simbolike, me informacionin që kishte deri 20 minuta më parë, sepse situata mund ndryshojë dhe ne do e shohim në terren. Po, ajo që mua pra më lind si pyetje është që njëti protokoll se ti përmendë në fakt kordonin që do të vendoset apo strukturat të cilat janë të angazhuara apo ndryshon në fakt se çështja ose thirrjet që janë bërë ose ato që ne kemi dëgjuar dhe në këtë studio janë shkojmë ta djegim të jetë velia e pashekurave e të tjerë e të tjerë. Nuk e dim se çfarë skenari ka, se këta thanë Alianca për Teatrin, po aty pastaj dalin edhe eksponent partisë së Demokratëve. Nuk e di nëse do të jetë Gazmet Bardhja, do të jetë Lamur Noka apo se si do të veprohet, a do të bashkohet pjesa tjetër Partia Demokratike Zotit Basha. Këto ne nuk i dim, por paktën komentojmë dhe shohim derisa të fillojë atë pjesën e protokollit, masave, informacioneve që ti ke nga policia. Dhe duke krahasuar me kryeministrin.
po sigurisht Aida është e vërtet, në fakt sipas edhe rëndësisë së institucionit në vendin se ku bëhet protesta, edhe masat e policisë janë proporcionale në fakt. Duke qenë se le themi jemi përpara bashkisë, është një numër më i pakët i forcave të rendit dhe reparteve të tjera të drejtorisë së policisë vendore të Tiranës, të cilat le themi marrin në ruajtje institucionin që mos ketë edhe dëmtime të tij apo situata le themi të dhunshme. Sigurisht kur protesta zhvilloheshin përpara kryeministrisë, numri ishte më i madh i le themi i forcave e kryesisht edhe forcave të repartit të ndërhyrjes së shpejt, po ashtu kemi parë në fakt kur protestat bëheshin përpara institucioneve të tjera si kryeministria, të pajisur i gjithë perimetri ishte me pjesën e autobotëve, të ujit për shpërndar turmën, kur sigurisht kur kanë dhe informacione që edhe pjesëmarrja është më e lartë ose kur kanë informacione që mund të ketë edhe situata të dhunshme. Situata të besi shiko pak pas krave të tu, ka turistë, është sa e bukur është. Një grup me turistë që vazhdojnë jetën, kalojnë aty dhe shumë mirë që nuk ndalojnë apo të jenë të interesuar për këtë prezencë të lartë të policisë, sepse shikoj që herë pas here mund të jenë edhe pak të çuditur, siç bëjmë dhe ne kur shkojmë jashtë, për këtë të ndërpreva, vetëm për këtë komentin, se po i shikoj që ishin një numër i madh i turistëve të cilët gati na ndryshuan atë realitetin që pritet pas disa minutash. Po, sigurisht Aida është e vërtet, në fakt ka dhe turistë shumë, tashmë Tirana e kemi thënë shpeshherë që ka një numër të lartë turistësh që çakullojnë kryesisht në zonat rreth qendrës dhe në objektet e tjera historike të Tiranës. Por gjithsesi Aida, për t'u kthyer, të paktën deri në këto momente policia e Tiranës nuk ka informacione nëse mund të ketë episode të dhunshme dhe le të themi masat janë në nivel mesatar, në një masa le të themi rutinore siç mund të merren për shumë protesta të tjera. Në fakt kemi para Ida edhe drejtues të policisë së Tiranës në përpara bashkisë rreth një orë më parë ka qenë edhe është aktualisht i pranishëm edhe drejtori i policisë Tonin Vocaj. Në këtë moment Ida ne po shohim le të themi patrullën e cila po del në pjesën e përparme të bashkisë për të bërë edhe kordonin. Sigurisht ja po shohim të gjithë patrullën me të pajisur me të gjitha mjetet, po ashtu me altopolantin ku bëjnë thirrje protestuesve në rast se ka momente të dhunshme. Pra një pjesë e le të themi patrullës së përgjithshme u zhvendos në pjesën e përparme të bashkisë. Ashtu siç po thoya në fakt edhe pak më parë Aida, përpara bashkisë kemi parë edhe le të themi drejtuesit e policisë së Tiranës, zoti Tonit Vocaj, po ashtu në drejtorin e rendit dhe e shefin e grupit të posaçëm Shqiponja, si dhe drejtues të tjerë të policisë së Tiranës. Ndërsa këtu jemi në një tjetër pamje Aida, ku grupi i posaçëm Shqiponja sapo është bërë gati me mjetet e tyre, me pjesën mbrojtëse që mbajnë në situata të tilla, e po ashtu me çantat ku mbajnë edhe mjetet. Ky është reparti i posaçëm i forcës Shqiponja që tashmë në fakt po zhvendoset në ambientet e brendshme, jemi nga ana e pasme në fakt e godinës bashkisë Tiranës. Ndërkohë vetëm pak metra më tutje ne kemi në fakt edhe grupin e posaçëm të forcës të ndërhyrjes së shpejtë, i cili në fakt në këtë moment është i pozicionuar prapa godinës së ministrisë së brendshme. Gjithsesi Aida, masat janë marrë, ashtu edhe siç e thashmë më përpara, janë masa le të themi rutinore, siç merren zakonisht në protesta ku nuk ka indicie që mund të ketë episode të dhunshme apo le të themi pjesëmarrje të shumtë. Nëse bëjmë një paralelizëm ndoshta edhe për pjesën e numrit sigurisht, nëse kemi parasysh samitin që ka pasur le të themi 1500 punonjës policie në terren dhe masat kanë qenë të larta, tashmë kemi vetëm 250 punonjës që janë parashikuar dhe janë le të themi planizuar në disa pjesë të ndryshme të godinës për të bërë ruajtjen dhe mbarvajtjen e le të themi gjithë pjesës dhe kozgjatjes së protestës.
Po, ndërkohë, besoj un po të falenderoj, po ndërkohë po përpiqesha të merra një informacion edhe nga eksponent politik, duket se do të jetë një protest modeste, shumë pak informacione japim, po kemi durimin sepse as 10-15 minuta dhe besoj do të zbulohet dhe ne do të shohim se çfarë do të prodhojë kjo protestë. Un po të falenderoj për gjithë sa solla në vëmendje, mund të jemi sërish së bashku në varësi edhe të zhvillimeve në terren ditë të mbar për momentin.